Të kthehna pak në retrospektiv. Okej. Gjatë luftës apo gjatë, po marr shembull Pejës, kur ka qenë në Shkodër atje. Edhe ka pas fatin dikush aty tash edhe mësimdhënës në shkollën e mesme në gjimnazin e Shkodrës. Dhe tmerri, thot, ka qenë kur e shisha ashtu dashke me polici mi mbi rujt fëmijët mrenda. Dhe për ne ishte ka pa kafshë, kjo s'kish ndodhë në Kosovë kurrë asnjëherë. Edhe pse kemi qenë sistemi totalitar e tjerë, mësim ato e tjerë. Tash vjen koha dhe t'i instalojmë na sigurimet nëpër shkolla, është pak e tepërt për mua. Disa shkolla e kanë sigurim, disa s'e kanë. Dhe për çështjen e sigurimit e kanë iniciu prindit dhe është në vullnetin e prindit shkollës. Nëse prindit nuk janë dakord, atëherë edhe nuk bëhet. Me insistimin e drejtorëve të shkollës nuk mund të realizohet, sepse ajo mund të shkojë vetëm ka ana e prindërve, jo edhe sepse nuk është kërkesë e DKA-s kjo që shkollat të kenë sigurim. Kemi plot shkolla, po marrim Vesopashën lart atje, nuk ka sigurim shkolla dhe funksionon shumë mirë. Ka edhe plot shkolla tjera funksionojnë. Për shkak se po e ndrojmë na Po e ndrojmë mendësinë e mësimdhënësit, rolin e mësimdhënësit. Ai nuk është, roli i tij nuk është vetëm me dhënë mësim, mirëpo ai është pedagog, është psikolog, mirëpo është edhe roje dhe sigurimi i atij nxënësit sa është brenda stafit të shkollës. E na dojmë mu zhvesh, kjo s'është përgjegjësia ime, kjo s'është e jotja, atëherë po të marrim kështu të gatshëm dhe shkojmë në klasë mbajmë mësimin dhe po të kthejmë te shtëpia, jo. Është një rol dhe roli i mësimdhënësit, puna e mësimdhënësit është mision, nuk është profesion.